Protestul u erituan për arsye sepse s'kishte pse IKMT-ja të merrte inxhinierat dhe inspektorët e Salilarit. Ne na është bërë gangren ky Salilari prej 4 muajsh që me policin ata na kanë dhunuar dhe kanë shkatruar dhe zonën e mbrojtur. Njëna përfaqësuesit e IKMT-s ishte ja. A i tha që gjithçka do veprojmë si pas ligjit, që ju keni shumë të drejt, zona e mbrojtur është shkatëruar, i thash unë, sepse ka patur shkurre deri në buzë të lumit, ka ndërtuar betone dhe mure, guri dhe ndërtesën, e cila zona e mbrojtur shtrihet deri këtu te ullishtja dhe lartë, dhe ju lutem, i thash, ne sot i tërë ne këtu po prisim vendimin tuaj. Nuk mund t'japim dot vendim pa u konsultuar. Po, kur unë shof konsultimet me këtë... Jo, vetëm se po tregonin inxhinierat e Salivarit. Që, ja, zonë mbrojtur është atje, nuk është tu. Unë kisha hartën këtu në dorë dhe i thash urdhëro. I thash unë, ja ku është zona e mbrojtur, kjo quhet zonë buferike, kjo është brenda në zonën buferike ndërtesa, burimi, të ra këto janë brenda zonës mbrojtur. Prandaj, e di tha, i kemi dhe ne këto, tha, harta, tha, prandaj, tha, rini të qetë, se ne do veprojmë si pas ligjit. Kaq ishte përgjigja atyre. Me gjitha të, ndoshta, që kemi besim, do kemi besim, sepse këtu ka dy gjera që në ndajnë tani. Ose, i këmë tëja qëndrore, nuk ka besim tek punojnësit e vetë në për qarqe që ka, dhe të mash besimin të ata që erdhën i verifikuoni matën me si përfaqe të tëra, dhe kanë bërë gjenë më të durë. A, sidomos i këmëtaja e Elbasanit, që është në zonën Elbasanit e tërë kjo. Dhe duhet i përmbajnë e ta mbështetësh në varësin tëndë. Kështu që unë kam besim të i kemë tëja, qëndrove, të mos përlytet me as me Salilar, as me atat bashkis, absolutisht, vetëm të zbatojnë ligjin, që të jepet e drejta, si që i takon, sepse në ratë parë në nadhimset ne, ky vend, që jemi afër këti vendit, këtu vim bëjmë pushimet, shplodhjen, tëra me familjet, me mi tanë, dashamirësit tanë, dhe jemi ne të pare që e mbrojmë këta. Qoftë na zjarri, qoftë na çdo gjë.